Because yeah, the Kanchantepa transmission for the virtue of the theater, the Vet Kosovo and Kanchantepa transmission, put to Zulu and any atmosphere normal, considering the Commission of Central Regional. Kalën të hapur dilema se kush është fitues, sepse nuk doli as me rezultate preliminare, mbetet që Komisioni Zgjedhor Zgjedhor paktën sot gjatë ditës të di. Megjithatë nga ajo që u pa mbrëmje për televizion edhe nga ajo që është parë nga seritë e partive, duket se Partia Demokratike është fituese e këtyre zgjedhjeve.